A disi është kjo. Kjo është sigurisht puna e sorrës që bëhet si u shqiponja të kujtohet të fabulat e Ezopit. Që shqiponja i merë këthetrat edhe shkon poshtë edhe janë gjithë një qenjë e merë najrë. Ta është sora mëndohet me imitu shqiponjen edhe që të ato këthetrat e lëltat vetat ponej sënjët edhe shkon poshtë edhe janë gjithë një dashi edhe mbetet në leshin e dashit, se mund ta smush kput pitina se shumë lesh ai dashi aty. Ai shkon bariu e merr edhe e pren atë krahësorë se ia tregon fëmijëve të vet. Dhe fëmijët thonë çfarë zlloj zogu është ky? Thotë kjo është sora që bëhet kësaj shqipojnë. Që kjo është Albin Kurti, sora që bëhet kësaj shqipojnë.